ditën e sotme kam kënaqësinë që të zhvilloj një bisedë e cila është e dyta që personazhi i ftuari, i nderuari, i zoti Halil Gjeci, pas Halil më jep mundësinë që të flas me të për zhvillimet në Kosovë të tashme, të shkuarën dhe të ardhmen. Zoti Gjeci, përshëndetje dhe faleminderit shumë. Përshëndetje, faleminderit edhe ju, kënaqësia ime. Faleminderit shumë. Zoti Gjeci, ditë të ngarkuara, vap, pushat, akuzat forta politike, tension. Këto i kemi parë në Shqipëri, se deri tani Kosova ka qenë shembull pjesa andej për fushatën, për pranimin e zgjedhjeve, pa incidente, dalje në kohë rekord, pa akuza për vjedhje votash, kurse në zgjedhjet e fundit, por edhe fushata tani ka pasur disa incidente. Po ndëgjo, gjithmonë në fushata elektorale, politike, zgjedhje nacionale, po edhe këto lokale, ekzistojnë këto përplasjet vogla, të na nuk kanë ndodhur ashtu përplasje të mëdha, në vende tjera kanë ndodhur edhe rrahje, vrasje, po përgjithsisht nuk është keq, po ka natyra më shumë asaj që ndodhi edhe në Drenicë përpara fillimit zyrtar të fushatës, asaj që ndodhi me Sami Lushtakut dhe përfaqësuesit vetëvendosjes. Po ndëgjo, Drenica është një vend që i ka dhënë shumë dhe nuk do të identifikohet me 2-3 njerëz. Aty janë 2-3 njerëz, do Sami Lushtaku që i sot veti se unë jam shlirimtari dhe këtu kërkush zban që tërkush tu me bon politik, po unë jam dhe unë kullë, më thojmë në të gjuhën popullore, këtu Sami baba. Këtu janë to sene, këtu ndodhin gjithkur, për në Drenicë janë pak ma të teksune, janë mësu se këto, unë i kam krahasu Drenicën me kohën e Rugove, se kam qenë edhe jam ende aktivist, jo që du me hinjë, du me marrë në pas, po veç për hirë zotit me indimuat dhe me indimu Kosovës, me jajep mundësin që rinia me jesë për para, ata që e ka në emnin rini sot që janë një generat që ka lindë mas luft e janë mas Albin Kurtit. Unë nuk i takoj partisë ti, po djalli im fatose, është në listën Guxha dhe natyrisht çdo bab e përkra fëmijën e vet. Edhe unë i kam thënë edhe njerëzve të Guxhas edhe të VVS deri në atë momentin kur të keni mirë, gjithmonë keni pas përkrahjen time. Në moment kur ju devijoni ma prekni kufinë siç ma kanë prek këta përpara, kur nuk do ta keni votën time. Edhe kur do ta keni, kur ju s'ju kom bo aty në qa kam ju bo ju tash. Po andaj shumë i respektoj edhe e vlerësoj punën e këtyne djemve, punën e Albinit, sepse on i vetmi politikan që deri sot as nuk ka bon ndonjë hajni, që i thojmë na korrupcion, që u merë diçka, a ka morë, nuk ka kush që i thot, i ka marrë dikuj para, nuk ka kush që i thot që i ka na i vill ndeti, nuk ka kush që i thot e ka ndonjë, ja ka dhënë dikuj ndonjë shpull, nuk ka kush, pse po mos flasëm që me thonë ka vra Albini diken. Këto grupet që i quajnë vetën shërimtar do generalt Hashim Brojës, na i thojmë, unë i thëmë Polari Brojës, se babën ka pas Polar, edhe ashtu në Drenica e njohin si Polar, këta ja kanë panis me vra, në Drenica i kanë vra në për fshatra njerëz, në para luftë dhe i kanë disiplinu. Kanë vra në Drenica për shembull Hakimerin, e kanë plagos se Dikocën, mi kanë plagos 2 vllazët e mi, Ganin e Satin, mi kanë vra 2 shok në kërë Bekim Kastratin në Besim Dajaku, mi kanë 3 nusë, 3 janë gjini. Kanë bo, deju kanë disiplinu. Këta po kujtojnë që është ajo koha, që ku të rehun këta, dhe ku të rahun këta, ose i kërcënojmë këta nalen. Jo, këta janë në rini që janë linë bas luftë, këta s'dina se unë luftë asë nuk ninë për ta që janë gjallët. Prandaj këtu është puna se... Por ata pjesa tjetër, u thot që mbështetësit e vetëvendosjes janë analfabet, thot. Po, ndëgja, kur të falësh diçka, duhet me justifiku me diçka, me thonë, kush janë analfabet, do me thonë,
ata që janë analfabet, janë njerëzit e PDK-s dhe njerëz që i kanë shkollat fillore të krynas, ato që i kanë morë mas fakultetit dënë Shqipni, i kanë morë dënë Kosovë, dojnë bo doktor shkencash, e këta janë ata analfabet që në Kosovë me bon me pas fakultetin, ose me kom magjister ose doktor shkencës mund punësuar, se kom shkjo analfabeti që ka pushën për dhe të unë jëmë këtu. Do më sa ma i pashkollu me kom me një fjallë popullore, sa ma lup me kom je maj mirat të këta këtu. Prandaj, këta janë të tilë, dhe i sot janë taku, po sikur për ata dhe i qujnë Albin Kurtin dhe i qujnë njështë analfabet. Ka pas një ekses djallim Fatosi, që është një magjister nga një i kumpo tani e ka qujtë Hashimin se Gjoja Hashimi mos e presdi se ka qetë një përplasje, ka pas reagimet shumëta, u qunë një deputet i PDK-s thotë se Hashim, për vjera Hashim po frigohen i për Hashimit, edhe kjo reagon të tjo, jo, po frigohen, se Hashimi ka gjasa më dënu me dënim përjetëshëm për krimet që ka bon dhe me që ka akuzohet, të kanë morë, e kanë fyë, gjosë i kanë thonë. Gjosë kanë lonë pa i thonë, për të më thonë. Dhe këto kalojnë, ajo një djalli i edukum, një djalli që ka morë 3 bursa të huja në Fransë, atje i ka bon 4-5 punime shkencore, nuk e ka atë natyren më ongër me atë ganimet të muslive, unë ja këm pas e qujtë me një titull zhje, i lezo shkrimet e mija, profesorisht e Abdallakut, që e ka kry fakultetin të Lushtak në Prekard. Do më kjo një profesorisht, nuk di që shtë e qujtë ndryshe, si munën me dhe vot, dërnica ime, kur ka shumë intelektual, kur ka shumë njerëz, me konë në ndikimin e 2-3 vetëve. Po si ka mundësi që në Drenicë vazhdojnë që, për ta thënë, siç njëtë në gjuhën popullore, krau i luftës për aty, Sami Lushtaku, PDK-ja kanë shumicën, vazhdojnë të jenë basioni i PDK-s? Po të tregova, pse ka ndodhë kjo, mas lutë ka ndodhë vrasjet në për fshatra. Për këtë mendoni, kjo është disiplinë. Për to mendoj, i kanë disiplinu dhe i kanë vrasë, jo i disiplinu, po vrasë i kanë. E kanë vrasë në 4-5 fshatra kanë një dhe i kanë disiplinu, po mendojnë që prapë, ty duke i dhunu këta, duke i ra, duke i këtësnu, edhe këta veveja rahatohen në farformë këta, janë bëhen të ndëgjushëm si LDK-ja. Na si vllazën, si familje, e kemi një botë në shpinë të krimet të mbrojt LDK-n dhe këtë parti, dhe LDK-ja ishte parti shtetë, që u heshte majmolli shqiptarisë, Ibrahim Rugova, sot ajo parti nuk ekziston letër, që e mojnë fotografinë e Rugovës dhe janë bo filiale e PDK-s. E kupto filiale PDK-s. Sot i ta i gjonë, kime i gjithë gjithmonë, kime i gjithë bashkëpunëtor dhe në bashkë veprim me PDK-n. Ta janë bashkë, në tana format janë bashkë. Edhe kjo Albini, edhe kjo VV-ja, edhe kjo koalicioni me Guxo, alternativa dhe PSDK-ja që janë me Albinin, jam i bindun që kësaj ere ka me i mujtë fartë, dhe si pas tana gjosave edhe ngova si mas meteorologve, sot, me 7 qershor, do tjetë një temperaturë në bizatët 2 gradë, ka me i përvlu fartë, që shola duhet me morë, me nejtë gati, me nejtë në nëhijet, dikun në nëhijet, nej blina, dikun dhe në mushin me 8 qershor, ka me i përvlu kjo temperaturë. Basalil, por Vjosa Osmani thot që unë jam rrugovistja, por kërkon që të kthej elektoratin tani. Jo, Vjosa Osmani nuk është rrugovistja, po Vjosa Osmani është shkatërruesja e LDK-s. Kjo njëherë ka qenë në LDK dhe ka pas Fatmir Sejdiu si ndonë që të vete edhe ka morë si përkëthyse se ka një gjuhën se ka kry në Amerikë, është juriste e mirë. Edhe kjo
i ka hypë në qafë Fatmir Sejdiut e pika. Pidinte. E tani, e ka morë Isë Mustafa, edhe ka morë Isë Mustafën, e ka hypë në qafë këti, e ka doshë mja morë partin, edhe nuk e ka lëshuaj, ka thëmë pri listës, po partin së të dhonë, edhe pika, edhe këti. Kur erë fjolla tash të kjo Albini, i tha hajte pra këtu, po tash të unë nuk mund është kështu, se arsyeja pse nuk ka mujtë, se kjo ka bon shumë keq, gjithkun, kur hi, thuhet, edhe ka argumente, se kush i ka hypë aeroplanin pe këtu i të më shku në Amerikë, në Evropë, më folë keq për Albinin. Do me thonë, e ka... Jo, që ka një komplot në Amerikë kundër Albinit? Po, pikrisht kjo pikrisht kështu, se pas gjithë njerëzve që unë ju besoj që janë fort ofër me shtëpinë e bardhë atje, u shku me kongresmen e me njerëz ku ju ka shit me folë për Albini. Me gjithë atë Albini i ka thonë, prap kemi qenë presidente, por i kanë mungu, nga 15 votat LDK-s, i kanë mungu në vesh non. Kujtëm shola, thot në vje kesh, po 15 votat që në kohë për Albini, po jënë kohë për tjetër kanë, 9 vota i ka pas krejt kjo qika. Prandaj, kër e ka po kjo që nuk bohat, presidente, u këthy e ka sulmu Albinin. Madhështia këti djallë që asë një fjallë nuk e ka folë për Vjosa Osmani. Si pëse e ka ruajtur deri tani? E ka ruajtur sepse ndëgjoj, në qofë se me ty bashkëpunaj, e të kam mik, e flasë dishka si mik, ti mund është krejt familjen më me vrato që akëm folë me ty kusht të thatë njeri ju. Shqiptari ka këto fjallë, këto punë, këto besë, këtë energji që mësë me... Nëse prishë me ty, e ta shti qka këm folë me ty, mundën me thonë po i zbrazë. Ato qa këm folë me ty në bezë, diçka shemë, po ta thamë, po gjithësaj s'ka folë në bezë kur gjuhë, desha da e s'ka folë kur gjuhë, veç e ka ullë vetën. Qa që ka ullë vetën, sa votust me cilë të rrisët ku për neve, ku i kemë dhe votë, një fëmijashe, që si një fëmi, si një bebe, e kam një nip të vogël një ditë që tu, erdhe e se pat nonën e babën e vetë, kërkoj këtë shka nas di shumë një 2 vjetë, alos po fletë mirë, kur ja që tu më ndonë të nirune me grunë ti, me në thej të pjatën. Kjo që ashtu ka bo. Një fëmijashe, unë e kam njoft, gjithmonë dhe ju kom thonë mone se kjo e pa besë, i kom njoft, edhe i kom thonë, pse e kom pështet djallin e kom qutë të kjo gudzoj që shumë marshyton, u ko për shumë arsye, se kjo ishte e para dhe unë dësha mi tuet ku ishte aty Doni Gërvalla, bia një herojt, që shumë kush e krahason Donika Gërvallën me Vjosa Osmani bia një policin, voj në seks, që ka panu baba ti i sajnë Raifi, e krahasojnë me Doni Gërvallën bie një heroj që ju ka vra baba 2000 kilometra nga shpia dhe agja dhe ka të zeka. Para me ndoti, qëfar ka hasime shbojnë për interesa. Këta dy janë këthy, edhe Vjosa, edhe Lumir Abdigjiku janë të zakë me burrin e saj, prindorin, dhe ju në këthy me mbrojt një unë tjetër. Unë po i kikon, hajtë të mbrojmë se marun. Do me thonë humbem. E jënë mënu me mbrojt diçka kanë humbë fartë, edhe kanë me humbë fartë. Mendim janë akuzat që bën Vjosa Osmani që Albin Kurti me Vučićin ishin një dhomë, ju thonë edhe kanë thurur plan edhe intriga, nuk të ngjisin të qytetarët, të popullit. Jo, nuk është, aja nuk është, ndëgjo. Une, ato që ka i flet ajo, sa ma fort mi argumentu, aq ma fort liget ajo, sepse një lider shteti mundet dikush nga evropianët ose amerikanët me thë ullun këtë dhome edhe s'ki qare pa full me ta. Unë as këto se besoj, sepse po t'ishte ashtu, Albini nuk është që i mshef, akuza që i asoj vishet, mshtetja me Edi Ramën,
që i kanë dhonë shumë, i kanë thonë edhe Kosovës, edhe liderëve tjerë, sa ma largë Edi Ramës, sa ma largë Hashim Thaqet. Ibrahim Rugova i ka pas tu. Bëj dhe një kapërcim të fortë, se vajti dhe të protesta për 400 e madhe. Pra, edhe këta, sa ma fort, nuk i kanë dëgju misht, se atë profesor Bytyshin që dhe ke vjosës, sa ma largë liderët e Kosovës nga Edi Rama. Pra, i kushtoj kjo Jo, është ajo takimi i fshet që dikur i dolën që ishte New York me Gjuricin edhe me Grenellin, edhe hyrja në loj me Edi Ramës i ka kushtu shumë, po nuk i ka kushtu fort shumë, se thuhet, nuk thuhet, po janë realitet, për 5 vjetë që i ka bot 2 shtëpia në Marigona Hill, milunshe, thuhet që dhe prindori vllai burri saj, prindori, i ka babajnë në Australi, dhe edhe atë i ka ble do shtëpia, i ka dalë një bereqet i mirë, se ka pa mjell grunin, i ka kur fort, edhe i ka qitë bereqet, për këtu 5 vjetë ka mjell ka që shpesh, dhe këto janë ato që i kanë dalë asajna më bisi për faqe, s'po di ku mi a i bo venin. Edhe u bon krah i krimit, i kriminelve, ata që djej, thëjke, shojke, se kjo u bon e madhe, ty e marë fotografinë e Ibrahim Rugovës në zemër, e ty e shoh Hashim Bruin. Edhe... Pastaj vajti me protestuar për ta liruar. Si? Pastaj vajti për të protestuar për ta liruar Thaqin. Pastaj tani ajo vajti për me liru Hashimin, dhe kërkonte që sa ma shpejt a i të liruat. Hashimi nuk më në liran asë së mëni, jo du të më di se ato jenë proceset gjyqësore të përfunduara, po ishin në qëfar forme u hinë loj me ta e din ajo. A i ka mush thasë me pare, a u kërcnu, nuk e di, po ajo u bon një argat i atyre që në kundërshtarë pavarësisë të Kosovës, të Edi Ramit, Gjuricit edhe të Grenellit. Pra ndaj komi i kushtu edhe asojna me politikë, që nuk e besoj që ka me morë veja ma shumë se që ka pas. Kjo LDK-ja, kjo është arsyeja pse ajo i ka bo këtu. Do më thonë, nuk ka dashur me nejtë aty, ku duhet, se po t'ishte rrugoviste, a ka njëna herë që i ka nërrua Ibrahim Rugova partinë. A ke një ty po të pyte? Jo, po jo pra, Ibrahim Rugova s'ka nërru partinë. Kjo ta nërru partinë që këmishën veç ku ko interes. Gjithtash në të thret, kush do qovë që të thret, aja në veç bënë presidente, aja bëhet fillë, po më presidente, po që unë mësu, me përshëndetje ushtarake, 2 gotat njën, atë zonjën e por, zotnivën, po të më falni, zotnivën e por, në tjetër non, me përshëndetje ushtarake, me aeroplan të vipa, me pare sa ti do shpirtit, s'kjo nuk peja mërmenja, tash peja aeroplan në të vipa, me ronë gomor, me hypë gomorit e me dollë në përqajtore, me shku shpi me lypë vot. Para me ndu, o zot, hynë në qajtore, i gjoj, një ditë e vrejta, ju a vëtë do grave ishin të pi kafe në duket Mitrovica, s'diku, ishin një 4 gra, zoja, s'lujtën veni hecë, ju ullë ajo me zërë aty, ju ullë, hej presidentja shtetit, ju ullë me zërë, sykuna me, pa e pyt hecë, ullë aty në mesin e tyre, kjo është një mjerim, o beso mjerim, o mjerim, pasha zotin... Ku me ndoni që, si e shikoni fundin e saj nga Maja në presidencë? Fundi i saj, është se tash dojna mi po, kjo ape i merë 350.000 vota, që i merë 350.000 vota, dhe unë kom ja qitë votën, se si me i merë që unë se gjysha Kosovës. Po tash dojna mi po me 7 qëshorë, në 8, ku qohëm me në gjesë, apetu në të flasëm, më thirë, thuj, Bacilit qëshorë, ma uron fiturën, thëmë, kalëzoj qëshorë. Qësh po jetë puna. Do me thonë, kjo fundi sajnë politik është imbarum. Është imbarum. Sepse s'ka të regu kur gjë.
ajo që thotë i shkoj ke ju hike në umësum ju dhja i ke po për qafime të soj, kanë të dha rrugës si gjuhet në qafë, që lider gjuhet në qafë, njëherë në gjitë të Vdiramës, ta në gjitë të Fatmës dhe Div, ta në gjitë të Albin Kurtë, ta në gjitë këtu, në gjitë të Evropë, e patro turpi, patro karakteri, patro fuqie morale, politike, një thmjaqe, bre thmjaqe. Kur i ka hasash lider që në konë kryetarët e shtetit që i kanë qenë Fatmës e Div në yll, me njëherë mas i brejmë rëgohet, nuk ka mujtë si yll, se mas një figurës të mëllë, kush do të delë, pas tina jetë i vogël, ne më ka duk i vogël, po që tash Fatmës e Div është ylli që nuk shuhet, se ajo është një burr i pathyeshëm që nuk u liga, i u largu nga politika, nuk i ka dash 6 pishka të Ban Ki-moonit, dhe ka thot ditën e mirë, duhet, nuk hin ato lojna. Pra ndaj është kjo që apo më... Opozita shpreson shumë që thot me kthimin e Thaqit dhe Veselit të sjell një rotacion në Kosovë. Ju besoni që mund ndodh një gjë e tillë? Pjesa e PDK-s e kanë fjalën. Jo, në gjë. Për ta qenë më konkret, si keni lexuar deklaratat e fundit, intervistat e Thaqit? Çfarë keni lexuar në rreshta? Pra, po përgatit një rikthim? Në gjë. Për mbështetësit e Thaqit, sikur Angrenelli që thot na pshtoi Zoti kur takohet me të, se po na vjen Hashimi, sepse ishte një njeri që kishte marrë dihet botërisht që ka qenë i paguar me dhënë për Serbisë. Lobist. Po shumë arsye i din edhe ti edhe këtë shqiptarët i din. Ajo mund tjetë që ashtu. Po PDK-ja i ka që ata njerëz edhe mo kur nuk shkon ma nalt kur hiç, a di pse s'shkon, sepse i ka bo 55.000-60.000 veteran, ata gjithja qesin votën ati, i ka fut në për punat gjithë njerëzit, kanë ka pas që në kohë simpatizant tyne i kanë fut në puna. Do më thonë vota tyne që ato vota kur nuk i mungojnë. Po LDK s'kanë mungu se LDK-ja mas vdekës Ibrahim Rrugovës o mas largimit të Fatmës së Divit u bon kon filiale PDK-s, me Is Mustafën më tëtë. Is Mustafa orë me tupanat shikut. E doj misën, delshin në për qytet e doj misën kryetar. Dhe ajo nuk ka mundësi ke fjala për vjotën edhe për LDK. Pa u hjek këta njerëz, këta rënus të LDK-s të i partije që kam një bot në shpinë të mbrojt tonë, nuk ka LDK. Këtu është një Adem Saliu, ende gjallë dhe shumë burri fort, që duhet Ademi me qenë aty në kryet partisë, Fatmës e Div mundet edhe pak me dhonë kontribut aty, ka shumë njerëz tjerë, djeja pa dje këm nejtë edhe me Ali Aliu nështë e hala i fort, mund me folë, mund me ndihmu në partisë, njerës që kanë kryu LDK-n. Lutfi Haziri sa ta shtaty Agim Veliu, kjo ekip që atë janë aty kur, se këta janë ekip ka rreth defin, se këta janë bu milioner, si ju kanë bashku PDK-s. Se pa u bashku me PDK-s, ke mujtë me morë milionat. Edhe këta i kanë bo këtu. Ta se akuzojnë të djallim se ti për ju jepë për blenë votën me pare, me pensionere, me fëmije, me këto. Këtë djalli që të pare që për jau shke publit, që ato 200 milion, këta i këshin shtinë gjepë vetin. Kur si kam qitë këtonë. Po i ka këshin morë për vetë. Dhe unë mendimi jam është që përfundimi i saj, është i humbën, kurse Hashimi edhe këta që mendojnë më orë në politikë, ta mujnë në orë edhe më këshin politikë, po kur mi ka gjvotat kanë me morë. Nga ata kush mendoni që mund të rikthehet të lirohet, duke qenë se jemi në pritje të vendimit nga 4 shja? Për akuza që janë ngritur në qushedim tonë, veç në qofë se bëhat dishka rasesht që vjen nga politika që adion, politika globale lujnë, unë nuk jam në gjendje me shpetu, po pa ato që adion, ata nuk mund lirohen. Po këto i ka morë në qafë Hashim Broja. I ka morë në qafë shok të vetë, ka morë në qafë Kosovën me gjukatën speciale, ka morë në qafë Edi Rama me këtë gjukatë. Për këto Masimiet e ka spjegu për ty dhe për gjithë ata që dojnë me ditë, e një të profesor ty që të tregojnë kush.
Po. Qa kanë bërë? Madje edhe Donika Gërvalla ka qenë mjaft e ashpër me kryeministrin Rama. Besoj ju jeni dakord me të, me ato që thot? Po, pikërisht në gjë. Po. Ka pasur disa postime mjaft forta. Ka pasur postime po ta quj ta shtish në ngratat, mos mund më shkel Shqipërinë sigurisht se çaj ka bën Edi Rama një bijet një adetore të fortë, është më turp, nuk ka për një shqiptar që është në krye të vendit. Dhe marrëveshjet e Edi Ramës i kanë shkaktuar domet pa justifikueshme Kosovës në vazhdimsi. Me shkurjen e tij në Nish për ndarjet Kosovës, me tana proceset që i ka bon asnjë keqe Kosovën nuk e ka gjetë pa ndihmën e Edi Ramës dhe krah për krah Vučićit. Nuk i ka bon kush Kosovës ma dom se këta, se ai. Po tani në këto zgjedhje Rama kë shikoni që po mbështet? Rama natyrisht e mbështet gjithmonë PDK-n. Gjithmonë Rama mbështet PDK-n, i mbështet qëta grupet me të cilët edhe ai u bë milioner, na dim kush u ka te Roma, në kërkush hiç, në vizatus i filma Çertani. E ka marrë Shqipërinë, e ka marrë Shqipërinë, e ka fut në krim bota e një që shonë. Bota e Shqipërinë sot për një si veni i drogës, veni i krimit. Kështu e një bota. Dhe Edi Rama po bën çmas, duke u paraqitur para evropianëve se unë s'jam me Kosovën, shtypnim në Evropë, se gjithë s'ka bojnë, s'jam me kërkan veç shtypnim në Evropë për miru politikën, miru vetën politikë, që të vazhdojnë ende me kështu poshtërcina që u mësuaj mi bo. Dhe nuk është veçajën, edhe para arsit e ti, që në verhoqë, krejt ata hoxhistat e Shqipërisë, që njihen kohë, edhe kena edhe kohë do hoxhistat të në verit. Kështu mendojmë. Batalil, unë të falenderoj shumë për bisedën, të uroj mbarësi në fushat edhe suksese sidomos të djalit tuaj Fatosit për një tjetër mandat në Kuvendin e Kosovës. Urojmë që ky mandat që të nisë të përfundoj plot 4 vjeçar me tejkalimin e krizës, me një kryeministër dhe një president të ri të Kosovës, që të jetë sa më shumë, sa më shpejt në rrugën europiane dhe të zhvillimit për të kaluar këto probleme dhe këtë krizë afatgjatë. Faleminderit shumë, të lumë të goja aty edhe gjithë aty që ja dojnë të mirën Kosovës, shihemi me 8 qershor, ndëgjohemi unë e te se jeni djallë shumë i mirë, dhe ajo temperatura që ta shumë... 62 gradë më duket, apo jo, 62 gradë, qësh jam ka e po nga njëherë thujnë, kur ka drezza shumë mere krojshën e vogël, po si pas të në gjosave, qësh jam kë e po, entuziasmin, dëshiren, e rinis, për me që këta në shpeje, mos më mirë mu me politikë, gjatë 2 gradi ka me i sus. Duke si që ka përvëlluas, të përshëndet. Përshëndet shumë, hajde. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të uroj më të mira, faleminderit shumë. Faleminderit shumë mirë.